Konfindustria e ka konsideruar Bordin e Transparencës si një institucion të krijuar në konflikt interesi dhe që përmes vendimeve synon të krijoj më shumë të ardhura për buxhetin e shtetit dhe jo të monitoroj situatën me çmimet e karburanteve në Shqipëri. Vendimet në thelb janë taks speciale shtesë për bizneset dhe qytetarët që rrit artificialisht ardhurat në buxhetin e shtetit dhe favorizon qartësisht kontrabandën masive të karburanteve, thuhet në deklaratë. Madje nuk mungojnë as akuzat se vendimet e njëpasqenshme të bordit prodhojnë pasoja mjaft të rënda në afat gjatë të krizës ekonomike, falimentime masive, papunësi, emigracion dhe deri me rrezikun e cenimit të qëndrueshmërisë shoqërore dhe kushtetuese të shtetit. Përmes këtyre argumenteve kërkohet mbledhje jashtëzakonshme e kuvendit të Shqipërisë për të zhbërë bordin dhe për të themeluar ERK-n. Sot nafta dizel në Shqipëri është përkasisht afërsisht 33% dhe 25% më shtrenjtë se sa në Malin e Zi dhe në Maqedoninë e Veriut, që furnizohen në të njëjtat tre qendra kombëtare. Bizneset dhe qytetarët shqiptar paguajnë 0.5 deri në 0.6 euro për litër më shtrenjtë naftën se sa shtetet e sipërpërmendura. Shqipëria përpara rritjes së fundit të çmimeve ishte vendi 11 në renditjen botërore për shtrëndësinë krahasimore të karburantit, shprehet administratori i Konfindustrisë Gjergj Buxhuku. Sipas tij, gjysma e antarëve të bordit që furnizojnë me të dhëna dhe janë pjesë e vendimarrjes, përfaqësojnë pikërisht kompanitë që duhet jenë subjekt i vëzhgimit për spekulime në treg.